Për qëfar jemi detyruar ne të mos lejojmë funksionimin në normal të parlamentit? Janë tre kërkesa thelsisht minimale. Së pari, kretarja kuvëndit duhe ndërpres me njerë, ndërhyrje në punët e brëndshmet grupit parlamentarët partijis demokratike. Do duhet të respektoj regulorën e parlamentit, të respektoj vullnetin e deputetve të opozitës, të respektoj opozitën nëse dëshiron, që dhe ne ta respektojmë si kretare e parlamentit. Nësa jo ka vendosur ta trajtoj vetën si specialiste arkiv protokolli, atëherë nuk mund të qëndroj e ullur në karigen e kretare së kuvëndit. Së dyti, do duhet të lejoj më shumë se 50 deputet të opozitës të përzjedhin për që ata dëshirojnë në komisionet parlamentare. është e drejt e opozitës të caktoj për fajsuesit që dëshiron. Êshtë e drejtë opozitës të bëj betejat e veta për të quar për para reformat që janë në interes të qytetarve. Pa as një ndërhyrje nga ana e mazhorancës. Pa as një diktim nga ana e mazhorancës. Kam gjuar se anësën e shkuar, kolegun tim Quqi të thotë se reforma zjedhore që në ka qështje e partive politike. Jo! Reforma zjedhore është qështje e qytetarve, jo e partive politike.